Në jetën krejt andra e kena. Po bre vallaj, krejt andrat pa kuptimta. A e ke menu në i herë? A e ke menu në i herë që të vjen deka kur ti i ke punët pos? Ose kur ti i ke punët mas miri, të prit me shiju jetën? A e ke menu në i herë se sa mreti e sa sultani hajnë sot dhej? Ti që po jebë zërë pe njeve me i bo 2, e pe i 2 me i bo 10. Ani puno. Puno po mu su ban kur robi që t'yne numrave. Mos se mundesh me udhergjë në shtrate, mos me pas mundësi me shiju as nishin, e as dyshin që e ke fitue. Zotin arrujt. Nuk jam të thonë me u bo dembele me najt ratë, e mos me bo as një punë se dynjaja nuk është kur gjami. Jo. Riskun lype. Por mos i le do punë ma të meqme për me ishtu numrat. Hak është Zoti. Ajna ka prun dynja, e ajna merë. Te aj këthejemi. E këtu nuk ka dyshim. Pse s'rrin gati? Pse s'rrin gati për këthimin kur do që t'jetë e shkrume? Këto e Zotin. Një më e fukaran hatri i ti. Mallnoje atë dit e natë. Knaqë me bereqetin që ta ka dhona i. Knaqë me familje. Knaqë me familjen tone. Rriti e vlad me dashni. E jo me stresin e shtimit numrave. Faraoni dikur u pa të qupesh. Shkaku i pasunisë e pushtetit që java Zoti. Nisi me menu dhe me deklaru që ajo është vetë Zoti. Zoti ja dha. Por dikur ja gjujti detin për mi. Shkoj po që shkoj. Shkoj si pa drejt, si pa bes, si rëna vec, dhe nuk mori as gjo me veti. Nuk mori as gjo me veti pos veprave të shëmtume, besimit rrejshu me mashtrimit që ja boni vetit, e pa drejtësis ndaj halkut e ndaj Zotit. E të Zoti korri ato që e mbjelli. Njerëzit sot, prej pushtetit e pasunis që e kanë menojnë si janë dikushi. Por edhe kënaqësinë që e kanë të rrajshme. Ata veç me u kënaq nuk kënaqen kur. Lumturia është mrena. Është mrena në zemër. Lumturia është me njoft Zotin. Me e ditë që je në një rrugë. Në një rrugë që një ditë prehet. Por edhe me kuptu se udhëtimi nuk kryhet këtu.
E mos i të prejet rruga, udhimi vazhdon. Por jo me pushtetin e pasunin që e kem ledh për me veprat e mira që i ke bo. E me njojen e hakut. Lumturi është me kanë razi që kur do që prejet rruga, me vazhdo udhimin. Ti që sot jetu menu qysh me zaptu dynjan, nalu këfillo e menu qka mas zaptimit. Ja lev ladve, apo ata mujnë me hup, e qka mas nej. Po që edhe në zaptofshin krejt, edhe ata e lojnë dhe e hajnë. Dhe sikur krejt ata para teje, e para tyne. Ani puno vyej, banoj do bishëm, por me gesht në kry, me mend shnoshe mu su bara bi dynjas. Kur jep zare ja kushton jetën pasunisë e pushtetit, mos më thuaj që jetu e shiju jetën. Ti jetu e rajt vetën me i mëtë që keme konë këtu për gjithmonë. Edhe me kap krejt që ka dynjaja, ti prap keme lyp hala. Nuk i mërnu këtu për gjithmonë. Nuk i mërnu për gjithmonë jetën e kësaj bote. Dekja të gjenë ku do që t'jesh. O Hazreti Sulejmani u komret o kush tjetër. Burë ma i mire, ma i pasën saj kush mundet me kanë. Kërkush. Zoti e dha pushtet, pasuni, dituri e bani pejgamber, por shkoj edhe aji, e dynjaja nuk i metë. Po si meti ati, kuj tjetër kam i met. Kërkujt. Sa më shumë që fiton pasuni dynjaja aq ma tepër lyp. Kjo është dynjaja, mashtruese. Habitet robi. Habitet robi e nuk e din që dynjaja për dikan zgat, sa ka mes ezanit edhe i kametit. Du merit stu do vargje. Do vargjet shpirtit për këtë farë dynjaje. Ej valla dost. Edhe kësaj një thaqin dynja. Ej valla dost. Krejt janë rrena. Veç një është e vërtet. Edhe mallin e dynjas Zoti më na dhan. Deshtem apo jo. Thjesht. Kemi me lan. Merr prim sa të munësh. Dikur s'keme mujt. Po edhe vetë dynjaja si mbeti kërkujt. Kryhet edhe kjo se hiç qare nuk ka. Shkojmë ka kemi ardhë. Edhe hajde ej valla. Pa më thuj o dost. Më thuj pse zër duesh me i dhanë. Me u bo rabi dynjas që një dit duesh me lanë. Që po ma shpon zemrë një zaj kavallit, që kur donë më thonë,
Digjo vëlla për i malit. Me reki katin ngullit në atë zemër. Mos harro ka të cilësh për menet lumin emën. Emnin e vërtet, emnin e dashnis, me shpirt fakirit me lot të shiknis, zanin e bilbylit me mujt me këtyn fjal, që shemalnon hakun, ati i kof shumë fal.